shfrytësuar nga zonja Glover. Pas publikimit të librit të zi të zgjedhjeve në anglisht, rithemelimi Partisë Demokratike prezentoi edhe versionin shqip të asaj që quajnë farsa elektorale e 14 maj 2023. Sali Berisha në konferencën javore me median deklaroi se të gjitha shkeljet që ka denoncuar Partia Demokratike pranohen edhe nga raporti ose Beodir. Çështje themelore që paraqiten në këtë libër në respektin më të madh të mbrojtjes së votës qytetarëve dhe të denimit të kriminalëve elektoral janë pasqyruar në me raportin e OSBE-Odirit. Si pas Berishës, edhe vëzhguesi ndërkombëtar e kanë kuptuar se Medi Ramën nuk mund të ketë zgjedhjet e lira. Një tjetër shembull e sjell nga zhvillimet e seancës së fundit, ku majoranca refuzon emrat me të cilët grupi parlamentar demokrat kërkon të përfaqësohet në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Ky raport ka një mesazh për shqiptarët. Medi Ramën nuk ka zgjedhje, po ka farsë. Akti djeshëm në parlament përbën të atentatin më të shëmtur të narkoshtetit ndaj pluralizmit parlamentar në 32 vite. Edi Rama tregoi se nuk pranon pluralitetin e vërtet në parlament. Kreu i rithemelimit theksoi edhe njëherë se nuk do të bojkotojnë parlamentin, por paralajmëron për destabilizim nëse opozita pengohet në ushtrimin e të drejtës së saj. Ne nuk do të njohim një akt që përjashton opozitën. Ne nuk mund njohim kur një kryetar që cakton Edi Rama, por përgjegjësia do të bjerim mbi ata që çojnë vendin drejt destabilizimit. Nuk ka shqiptar në 600.000 shqiptar që kanë votuar kundër qeverisë, nuk janë as 10 që mund të pranojnë që përfaqësuesin e tyre ta caktoi Edi Rama. Berisha pohoi se të gjitha shkelit që pretendojnë se kanë ndodhur gjatë procesit zgjedhor të 14 majit u janë dërguar jo vetëm ndërkombëtarëve, por edhe SPAK-ut. Por prokuroria e posaçme nuk ka vepruar, thekson ai.